Tiri. I Suareka se ishte ndërshkuar në minutën e 75 sot. Ju shohim këtu! 1-0! Shënon Sadriu! Ka kaluar në përfshi Llapi në minutën e 69, një pa kujdesi aty në mbrojtjen e Ballkanit. Fantastik Sadriu, e përcjolli shumë mirë aty topin për të kaluar në përfshi skuadrën e Llapit. Kapitali i madh tash për Tahir Batatinën, skuadra e tij realizon me një futbollist më pak në fushë. Ja shohim edhe një këtu. Një arkim në zonë, Prekazi nuk merret vesh me Luljanovic dhe përfiton. Me instiktin e një sulmuesi të vërtet, Sadriu që e përçolli atë aksion deri në vonë dhe u shpërblye. E zgjati këmbën për ta dërguar topin në rjet. 1-0. Avancon për para tash skuadra e Llapit me një futbolist më pak. Fantastik Sadriu. Fantastik e Don Sadriu.